Avokati Spartak Ngjela ka folur në lidhje me aksionet që prokuroria e posaçme ka ndërmarrë kohët e fundit. Një ndër operacionet e kohëve të fundit ishte dhe arrestimi i biznesmenit Shkodran Pëllumb Gjoka dhe zbulimi i lidhjeve që grupet kriminale kishin me zyrtarët e shtetit, duke çuar në pranga dy drejtues policie, si dhe kreun e prokurorisë së Kuksit. Sipas Ngjelës, SPAK nuk ka një punë të lehtë pasi drejtësia në Shqipëri mungon që në 92-shin kur në pushtet erdhi ish kryeministri Sali Berisha. Shqipëria ka që nga 92-shi që nuk ka patur drejtësi. Në fillim u korruptuar shteti i cili kërkonte ndihmën e gjykatës. Administrata e lartë e korruptuar korruptoi edhe gjykatën se i duaj. Reforma e drejtësisë që PD bëri në 92-shin ishte plehuri juridike, futi gjithë vjedhje në drejtësi. Pse e bëri dhe kush ja kërkoi? Forcat antishqiptare është detyrë historisë të zbulohet. Thot Ngjela në një analizë për Report TV. Avokati thekson se tani ka ndryshim që kur ka dalë SPAK, por krimi i shtetëror është shumë i madh dhe se PS e PD janë të përfshira në të. Mateja i shton se SPAK është institucion i vogël dhe duhet ndihmuar. Majoranca vështirë është, janë të implikuar në korrupsion të dyja palët. Një bank dhe një shtet që nuk kontrollohet, vidhen, është aksiom kjo. SPAK ka nisur të lëviz mirë, vërej që ka nisur të godas krimin e organizuar. Mund godasësh korrupsioni nëse nuk godet krimin e organizuar. Korrupsioni nuk jeton dot nëse nuk ka me vete krimin organizuar. SPAK nuk ka punë të vogël. I duan më shumë prokuror dhe hetues, vion avokati. Ngjela gjithashtu është i bindur se SPAK me mbështetjen edhe të SBA-s është në rrugë të mbar për të goditur krimin e korrupsionin. Ai thekson se dosje duhet përkthehe në anglisht pasi kërkohet nga SBA. Sipas Ngjelës, SPAK nuk mund ta niste dot me goditje djathtas pasi nuk e lë doktrina. Me shenjat që po shohim ka nisur lëvizja normale dhe do të ketë vimësi. Janë shumë dosje e sipas të dhënave të mia duhet të përkthehen të gjitha në anglisht. Ekspertët ndërkombëtar nuk ecin me dosje si të tonat. Të gjitha dosjet po përkthehen në anglisht që ata të kuptojnë krimin dhe goditjen e tij. Të shohim nga shtatori si do të precipitojnë ngjarjet. SPAK ka nisur të lëvizë, por vështirësitë janë tek madhësia e institucionit, por edhe tek përkthimi. SPAK nuk mund ta nisë dot djathta sepse nuk e lë doktrina. Unë qeshja kur thoshin këta i drejton Rama, e nisi Majtas, nuk kishte mundësi ndryshe për doktrinën që thash, sepse drejtohet nga Washingtoni, deklaron Ngjela. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.